Unë kisha, nuk e di për hir të respektit ndaj audiencës, po unë e kisha tregu një tjetër me ty, se unë e kam një familjare që ka qenë paciente dhe ti, po ndoshta nuk keq kuptohemi në publik, është humor pak, jo bash i zakonshëm, po doktor Dëvrimi mirret edhe me synetin e fëmijëve, si kirurg i fëmijëve. Edhe tash prindrit gjithmonë janë stresun edhe thojt kur t'ja prejnë fëmijën, tutemi mos pe dëmtojmë gishtin ose diçka. Stresun maksimalisht. Edhe doktor Avrimi në humor e sipër, një pacientit që ka rastis me qenë familjare, i ka thonë, qysh po don synetia me qenë çfarë modeli? A mund e na kam thu? Ta, unë e kom huazu prej një kolegut më të vjetër son, zakonisht e bojmë në formë të humori që mi relaksu pak familjar. Po pacienti se ka ditë. Po, se është fjala për pacient vegjël që bëjmë anestezion lokal, do më thonë disa muj kryesisht, edhe mandej e shohim, sidomos kur është fëmija i parë ose djali vetëm, po ata e shprejnë vrejet stresi, him pak në rolin e psikologut edhe ne, mandej, edhe e kena një pyetje kështu, cilin model se kemi katalogun, si raket a si biciklet? Dhe zakonisht e lypin raketa. A e unë së nga me të gëzuar. Gëzuar.